Pas zbulimit skandalit korruptiv të Edi Ramës nga autoritetet bedje me projektin e ti, Atelier Albania, kryeministri ynë ka zgjedhur heshtjen. Asnjë shpjegim prej ti, edhe pse nisja e timeve për Peter Suinen, arkitekt i qeverisë flamane, i ka quar dyshimet drejt e tek Edi Rama. Pasi rezultoi si bllokues dhe fshes i kërkesës së Interpol Brukseli për deputetin e ti, tani Edi Rama po shfaqet dhe me aferën e korrupsionit me arkitektin e qeverisë flamane. Sot, asgjë tjetër nuk e lidh Edi Ramën më shumë me Brukselin se sa skandalet e ti. Akte këto të kryeministrit krejt të kundërta nga ato që kërkon antarësimi dhe qendra e bashkimit evropian.